Ardhur momenti që të këndoj Rozana Radi me MC Kresa. Okay. Bom. Razi, buri e ajo shoku. A shoku nuk është burri. Ja. Çfarë bën për burrin ti? E pse shumë oqeoqe. Shumë oqeoqe këta të dy, ha? Po. Tani ka një gjë. Ka një gjë, shumë kemi lexuar nëpër gazeta, shumë kemi lexuar nëpër revista. Kemi parë dhe një moment për qafimit ju të dyve, por asnjëherë nuk na keni treguar nëse jeni të dashuruar, jeni bashkë apo jo. Tani kënga për çfarë flet? Kënga titullohet Jabadabadu dhe flet për një çift i cili ka pas diku një marrëdhënie, por tani kjo vajza nuk e hap më derën këtij djalit sepse ka bredhur shumë. A ky djali ka bredhur shumë dhe nuk jam der? Mirë. Por në realitet ju të dy keni ndonjë marrëdhënie bashkë? Shiko, unë kam respekt për meshkët edhe i lë të flasin përpara. A nuk ta mban ta thuash ti? Jo, po kam dëshirë të flasi mashkulli përpara. A të flasi mashkulli përpara? Jam tradicionale shqiptare. E kuptova. Kresh, a jeni bashk ju të dy apo jo? Në këngë magjike? Jo në këngë magjike, për angrej mikrofonin. Në jetë? Në jetë. A jeni bashk? Po shpresoj që... Si? Do të më hapi derën. Po prit, a pse s'ta ka hapur akoma? Kresh! Derën e shtëpisë saj ta ka hapur të vërtetën? Pa. Po. Edhe mbulesën e krevatit ta ka hapur të vërtetën? Shumë jeni detajist. Detajist, deri këtu do shkoj. A flini bashkë? Për respektin ndaj këtij mega spektakli, po. Po. Edhe jemi në një lidhje. Edhe jeni në një lidhje. Po. Edhe... Zakonisht ne gjithmonë kërkojmë një puthje publike. Ti si do ta kishe këtë puthje? Po. Okej. Më bëri përshtypje ka puthje, Kresh? Puthja në balë të regon sinceritetin edhe të regon respektin ndaj femnes edhe... Më mërmanja që kjo vetë të regon atë sinceritetin edhe bujarinë një moshkullin ndaj një femnes pa mërë parasysh ku ndodhemi. Okej, në këngë Rozana të kam byllur derën, por një jetë të ka hapur. Po. Si se këtë derën të ndë për Rozana? Kam unë një derë shumë të mirë. Vërtet? Të cilën natyrisht pa ndimin e miqve nuk do të kisha mundë të realizoj dhe si befasi. Jep. Kjo është kjo? Kjo është dera ime. Atere, Kresh, qëfar është kjo derë me një K? K Kosova, K Kresha, me të regu që edhe dera Kosovës për Shqipërinë është dhe hapur. Dhe kjo, ma shumë është në thonë që pa mërë parasysh, Rozana Radi që është na qënë lumi madhë jetës tonë, herdo kur dhe kjo e ka derën ta me hapun, edhe është knaqësi e madhe, me hapë derën i njëri si kësaj. Mund t'ja vësh në dorë. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit.